Ne do të fokusohemi tani në të tjera lidhje të drejtë për drejta. Nga kryeqyteti ne do të shkojmë në qarkun e Korçës. Do të jemi atje me kolegun Armand Brau për një ngjarje që ka ndodhur pas mesnatë mbrëm, në orë pas orës 12, ku dy shohet se pas një sherri, le të themi, në familje, djali ka ndërhyrë gjatë një konflikti mes nënës dhe babait të tij, ku ky i fundit në gjendje të dehur ka tentuar të dhunoj bashkëshorten dhe në momentin që ai ka ndërhyrë për të mbrojtur nënën e tij është plagosur me thik nga iati. Një ngjarje që është shënuar pra rreth mesnatës së djeshme në Korçë, ku edhe njëherë dhuna në familje mbetet një problem dhe i gangren mjaft e madhe në shoqërinë shqiptare. Në rastin konkret ne kemi rastin e fundit që vjen nga Korça, detajet ne do t'i mësojmë më shumë se çfarë ka ndodhur edhe pas hetimeve të policisë, por edhe pas dëshmive që janë marrë si nga babaja ashtu dhe nga djali, ku ky fundit ka mbetur pra i plagosur me thik. Përshëndetje Armand Brau. Ju përshëndes në Nerti Ilhatere, si që dihet, ngjarje të shumta të dhunës në familje precipitojnë shpesher edhe me situatat pa këndshme të cilat drejtohen drejt zyrave të policisë apo prokurorisë. Në fakt, edhe mbrëmjen e ditshme, një ngjarje që fatmirësisht nuk pati një bilanc negativ, u shënua në qytetin e Korçës në lagjën numër 10, ku një shtetas plagosi të birin e tij afro 40 vjeçar me thik në pjesën e krahut. Të paktën sipas organeve të policisë dhe grupit hetimor i cili u ngrit për këtë ngjarje, bëhet i ditur se një shtetas në momentin që është kthyer në banesën e tij, duket se ka qenë në gjendje të dehur dhe ka tentuar të dhunojë bashkëshorten e tij, ndërsa për sa i përket kësaj situate me njerë ka ndërryrë në këtë konflikt i biri me iniciale gjë për 20 vjeç, i cili ka tentuar të shmang dhunën ndaj nënës të tij dhe ka marrë dëmtime në krahun e tij dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën, por i transportuar në spitalin rajonal të Korçës. Ka pasur, ka qenë një rast i përsëritur, Brau, sipas informacioneve që ke, apo thjesht ka ndodhur vetëm ditën e djeshme për shkak le të themi edhe të kushteve në dehje të babait të djalit. Të paktën sipas informacioneve paraprake kemi të bëjmë me një ngjarje të çastit, ëh, një ngjarje e cila ka qenë në pikërisht në për sa i përket dehjes të djatit, po duke ditur se është edhe në një moshë disi të thyer mbi 70 vjeç, kështu që në këto kushte duket se është një ngjarje e cila ka qenë në kufijtë e dehjes por edhe të konfliktit momental të ngjarjes. Por fatmirësisht ajo është ndaluar të përshkallëzohet nga i biri, pasi mund të ishte bërë që vetë bashkëshortja të ishte të kishte mbetur e pajetë paktën nga sulmi i tjatit 40 vjeçarit. Kjo është ngjarja që është regjistruar në momentet fundit në qarkun e Korçës dhe siç dihet ka pasur edhe ngjarje të tjera të kanë qenë më herët ku për shkak të dhunës në familje kemi pasur dhe viktima të regjistruar kryesisht gra. Faleminderit Armand Brau për këtë raportim të drejtë për drejtë nga qarku i Korçës.